Vire që lan pas ka qenë suksesshme jo vetëm për numrin e lartë të turistëve, por edhe për artizanët e qytetit. Dhe asmat e festat e tyre, por edhe dhuratat që kanë marrë nga vendlindja për në vendet ku jetojnë e punojnë kanë qenë të shumta. Kjo ka sjellë më shumë punë për artizanët dhe më shumë shitje për ta. Po, Vera ka pas shumë imigrant, kanë pas dasma, kanë pas fejisa dhe festat nëryshme, po shumë kena pas. Kostumet tradicionale kanë pëlqyshon, se dojnë për evenimentet e veda. Pas pandemis, kjo ka qenë vera e parë në të cilën është punuar si duhet, dhe ku porosit në këtë sektor kanë qenë më të shumta. Po, vite tjera nuk kena pas punë pandemis, por si mjetë kanë pas shumë aktivitete. Qylymat janë tradicionale që i punohen në mepejk, edhe këto kostumet e vjetra, të në nëryshme, jo gjubleten, jo të veshjen e merditoren, jo, i fjallët. Tradita e bukur e veshjeve kombëtare, qylimat, halit, qendismat janë vetëm disa nga gjërat me vlerë që Shkodra po trashëgon brez pas brezi, edhe tek ata që nuk jetojnë atje.